Kishte shku ajo përpara me ty në lojë, publiku do donte një gjë ndoshta edhe tjetër, që Selin nuk mund ta jepte dhe këtu do jemi, Selin s'ka për ta pranu kurrë që ka i pëlqim për ty. Për mua. Ti si mendon, ka apo jo? Unë mendoj që ajo ka një pëlqim për ty. Ti ke një farë ndikimi. Në qoftë se unë për shembull më akuzojnë se ti rri me Rogertin me burrë të martum, unë kam thjesht një bisedë ortakrie me Rogertin. Shkojmë dakord për lojën, e përkrahim njëri tjetrin për lojën, asgjë më shumë. Po si ka mundësi, si ka mundësi, se më kujtu edhe Ti ke influencë te ajo. Si ka mundësi, po. Okej, ndoshta. Si a thash kotu na Miri, pa Selin, ashtu dal Miri, okej dhe ti, ndoshta normal që të mungon loja me të, është një person që për ty ka bo ty, marrëdhënia dhe ajo ka bo, ju keni bo për njëri tjetrin, gjë shumë e mirë kjo, përkrahja. Unë kam, e di se e kam vlerësu, pavarësisht se mu s'më ka pëlqyer kurrë loja jote, e kam vlerësu ti si rol, e kam quajt edhe burrnore faktin që ti nuk e ke ul Selinin, nuk e ke sha, nuk i ke thënë ik moj poshtërsirë, ik moj se ti më ke përdar, ik moj te. Nuk të, nuk, unë s'ti kam dëgju këto. Mbase jetoj në një shtëpi tjetër, po unë në këtë shtëpi nuk t'i kam dëgju. Ndërsa Selinit po, i kam thënë Selin, nuk të shkojnë ty këto llafe. Po mirë, si ka mundësi? Pse nuk e sulmon direkt ti Mirin? Ajo s'ka guxim me të sulmu ty direkt. Po mirë, si ka mundësi që unë, se është edhe një fakt tjetër, se harrova me ta thënë që sa herë unë jam akuzuar dhe shumë fort dhe shumë ashpër nga gjithë banorët këtu për këtë faktin aludimet e ndjenjave. Aludimet e ndjenjave. Pse s'ka luftu ajo? Ajo nuk ka dalë asnjëherë krah po, tim, edhe kur e mori vesh që ja kam thënë unë Prime. Nuk ka dalë asnjëherë që të më mbrojë mua te kjo gjëja dhe t'i thotë atyre turp të vi, jeni të poshtër, jeni kështu, jeni ashtu. Unë i kam thënë Mateos o idiot për këtë gjë. Ça ça thu më idiot, ça thu po hik blerat me gjithë këtë muhabet, muhabet kot. S'ka dalë një herë për shembull, t'i marrë tek e tek gjithë ata e t'i thotë turp t'ju vi që akuzoni atë burrin atje, ai është i martuar, që bën këto si i ngarkoni situatë të cilat nuk i ka.